pa humbur shumë kohë, me njerë shkojmë në Thuman të Fushkrujës për të lidhëm drejt për drejti me Besnik Tahirin nga zëdalën e Klan Kosovës, i cili po për cilë zhvillimet atje pak momente më parë, atje ka qëndruar dhe po vazhdojnë qëndruar dhe kryeministin në largim i Kosovës, Ramush Haradinaj. Besnik, cilat janë zhvillimet më të fundit nga Thumana e Fushkrujës? Faleminderit, ne flasim nga dëtoja kampi i Thumanës këtu në qytetin e Shqipërisë, një nga më të prekurat nga tërmeti së martës. Në fakt ka nisur një farllaj dislokimi i qadrave ku njerëzit do të thotë kanë qëndruar për ditët e tëra që kur ka rënë tërmeti, ndërkaq që Thumana sot ju ka thënë banorëve të vdekur të saj lam të mirë në fundit. Nga më të prekurat është familja Cara, njëri prej anëtarëve të së cilës e kam këtu me mua. Faleminderit. Për kohën zë të ri, Sul Cara, së parë në gushlime për gjitha që farë kanë gjarë me familjën e juj. Anda të regoni që ka ndodhë, si u bo që gjitha to viktima ishën vetëm nga një palat, ku shumica prej të mbyturve nga nën rënoja ishën nga familja juaj. Një fatkeqësi natyrore e cila vërtet nga ka shkullu shpirtin. Ishte një ndërtes 5 kaç ku unë në katin e parë kisha përfaqësuesit e Gjagjajt me 3 persona, ndërsa në katin e 6 kisha qurin e Gjagjajt me 6 persona. Gjithsi në këtë pallat ishin 9 persona. Zoti na fali 2 dhe na mori 7 dhe kemi bërë përpjekje maksimale sepse sot ka qenë dita më e vështirë. Jo vetëm për familjarët e familjes tonë, po për gjithë familjarët e prekur nga kjo fatkeqësi natyrore, ku është jashtëzakonisht shumë e vështirë të menaxhosh një publik me një ngarkesë emocionale të papame me 7 arkivole të rreshtura. Domethënë Zoti na ka ndihmuar shumë që ta bëjmë një menaxhim pa ndonjë lëndes të ndonjë antari që kishte ardhur aty për të na respektuar ne si familje. Që shkon gjarë, do thëtë, ata ishin duke jetuar aty, apo ikën nga tërmeti i parë, apo si kanë gjarë që e gjithë familja ishte në një palatë? Unë kam ardhur shumë shpet këtu, sepse tërmeti kam ndodhë në banesë në Tiranë, dhe si që zakoni kur është një tërmeti t'ilë, ne lidhimi me njëherë me të arfëmi tonë, me pjesën më të madhe, me dy vlezit, me motrën, u lidhëm shumë shpet, dërsa të gjithë ta ne telefononim Albertit, kryi familjari i cili sot është nisur, momentin që flasim është nisur për Itali, sepse është një gjendje shëndetësore jashtë rrezikut për jetën, por dhe unë jam që në orën e ditës së tërmetit, në orën 5:30, dhe edhe tani që flasim, nuk kemi lëvizur, aty kanë qenë banesë, Gjagjaj kishte 50 vite që rritën në atë ndërtesë në katin e parë, ndërsa Quni Gjajz 20 e sa vite. Ka qenë një tërmet i cili, me thënë drejtën, unë nuk jam ekspert të më thënë të flasë me kompetencë, por në dinin time në këtë moshë që kam unë 57 vjeqare, nuk mahet mëndë në Thuman të ndodhi një tërmet i cili është shëqruar me mira tërmetet e tjera. Dhe të të imbjetuar i vetë me asaj familjës së ngushtë të Gjagjajt ju është Alberti që ka utuar sëtë është dërguar për në Italia, po jo? Po, exakt. Në qëfar gjendje është aja, keni informacionet të fundit? Unë kisha një komunikim kur erdhen për të marrë pjesë në vaki edhe ministrin e shëndetësisë, e cila më njëherë më tha që kemi bërë përpjekjet maksimale. Është nisur drejt aeroportit të Rinasit me gjithë shërbimin mjekësor. Gjatë kësaj kohe kuptohet ka qenë interesimi maksimal edhe i kryeministit të Shqipërisë zotit Edi Rama dhe stafit të tij. Në një komunikim që kemi pasi ka zbritur në Itali, mendohet se stafi i mjekëve të Italisë na ka dhënë shumë shpresa se do të bëhet një trajtim shumë i specializuar dhe kjo na ka bërë që të paktën ne të ndjehemi më mirë, që të paktën atë të mos ta humbim. Zotit na ndihmoi që mos ta humbim, se pasi do ishte jashtëzakonisht fatale për ne. Shpresojmë. Ishte zemërthyes në një faforme për plot njerëz edhe rrëfimi i nusës së familjes Cara. Qysh ka ndodhur ajo, do të thotë edhe me sa e diun, ajo është vërosur në vendlindjen e saj apo jo? Po. Almiri ka qenë i fijuar me një vajzë nga Korça, një familje e mrekullueshme. Ata vendosën së bashku që të ndërtonin një jetë të re,
Zoti më duket si pas ka dash më shumë se sa ato pas kanë dashur njëri tjetrin. Pra Zoti i pas ka pas për veti, i mori, kjo pasen na ka kryur një situatë jashtëzakonisht shumë të vështirë, sepse edhe kur janë bërë gërmimet në Gërmadh, po thuj se gjithë familja Albertit ka qenë të lidhur me njëri tjetrin, dhe kjo na ka bërë jashtëzakonisht të ndjehemi keq për atë situatë të kryuar. Por, me lejoni me këtë rast, të them, se për shpëtimin e një nga antarë tonë të familje si që është Birdi, ka qenë puna jashtëzakonshme e punojzve të ushtrisë Kosovës që ato në kanë bërë të ndihemi vërtet krenarë për një mision që kanë bërë, ju jemi mirë njës, ne si familje, tërë jetën dhe respekt për forcat e ushtrisë Kosovës. Apo e merë një ndihme në duhur, në krit format, jo vetëm ajo materiale, se në base ajo materiale vjen e fundit, kur përjetonin në një situatë të tila, apo e merë një ndihme në duhur në format tjera, në qoftë nga shtetit, në qoftë nga organizatët të ndryshme, për shkak se e kemi po gjatë gjithë ditës njerëzit janë ankuar në format të ndryshme. Unë mund të them se ndihma më parë dhe më e vyer dhe më e vlerësuara ka qenë komuniteti dhe banorët e zonës Thumanës. Ato kanë ardhur, na kanë dhënë ndihmën e parë. Pra, të japësh ndihmë duke mos pasur asnjë logjistik me veti, na bëri që të jemi mal. Pastaj të jemi sinqert, ka qenë një interesim i jashtëzakonshëm, jo vetëm i strukturave qeveritare të Shqipërisë, por të Kosovës, të vendeve të tjera. Kosova ka sillë tu pamat ushqime, veshmatje, logjistik, ndërtime. Madomenja nuk janë ndjerë si i cili banor, jo vetëm net pegur, po dhe banorët e tjerë të cilët, falë Zotit, mund të jetë dëmtuar banesa, por nuk kanë humur fëmijët. Mendoj se është menaxhuar mjaft mirë, sepse ka qenë mjaft e zgjeruar dhe nuk ka qenë lehtë. Nuk ka qenë lehtë, sepse njerëzit mbas ishin përqendruar edhe këtu ku ishte fatkeqësia më e madhe. Dhe ndjehet sikur kemi qenë një pjesë tjetër në ju ka shkuar, se mbas kjo mund të ketë qenë shkaku kryesor, sepse kishim viktima brenda. Faleminderit zotëri Sul Cara, faleminderit ngushtime dhe njëherë bë unë të fort, pra e kishim një rëfim të familjes Cara që ishin nga më të prekurit nga tërmeti i Shqipërisë, ndërkat që para pak minutash këtu ka qëndruar edhe Kryeministri Kosovës Ramush Haradina, i cili tha se kur Kosova është keqë, kur Shqipëria është keqë, është edhe Kosova, dhe se do të qëndrojnë në shtetet krah për krah njëri tjetrit për ta përballuar këtë situatë. Kur jemi këtu te Thumana, kushtrim qyteza e vogël e cila ka përpsuar dëme nga më të ndryshme duke nisur nga tragjedia me njerëzë, tashmë e thash në fillim se ka nisur edhe dislokimi i kampit këtu në Thumanë, ndërkat që po ashtu edhe ka nisur edhe një operacion tjetër i rënimit të objekteve të cilat janë shkatruar dhe të cilat fatkeqësisht kanë marrë disa jetë njerëzish këtu në Thumanë, të cilët i kishte zënë do thot në befasi disa pyrtyre në gjumë dhe po amrofimin. Këtu është ushtria shqiptare, ndërkat që paraprakisht ka qëndruar edhe gjatë ditve paraprake, do thot ditën kur ka rënë tërmeti madh dhe pastaj edhe ditët që pasuan, edhe ushtria Kosovës edhe policia Kosovës në operacionet e tyre të kërkim shpëtimit, ndërkat që njerëzit tash janë, është një situatë jo fort e këndshme për shkak se kjo ka qenë edhe do thot është një situatë jo që mund të menaxhohet edhe ashtlet, mirë po si shna ashtën nga do thot personat si që është kryeministri Edi Rama, qeveria e Shqipëris po e bën gjithë të mundurën që të vije në ndim gjithë njerëzve të prekur, naturisht një tërmet që ka pasur 29 viktima dhe rëmëtar zyrtarisht.